tre persona kanë humbur jetën pasi vetura me të cilën po udhtonin ra në liçenin e Badocit në orët e vona të së shtunës. Policia e Kosovës tha se aksidenti ndodhi në rrugën Gjilan-Prishtinë. Ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla tha se pas marrjes së lajmit për këtë vet aksident, policia e Kosovës ka intervenuar. Me ndihmën e forcave të sigurisë së Kosovës dhe ekipeve të zjarfikësve, vetura së bashku me trupat e pajet është nxjerrë nga liçeni i Badocit. Aktualisht, ekspertët e fushës janë duke bërë hetime për shkakun e aksidentit, tha Sveçla. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të vozisin me kujdes me qëllim që të shmangen aksidente të tilla. Në anën tjetër, kryetari i kuvendit të Kosovës, Glauk Konjufca, tha se është informuar që autoritetet përkatëse janë angazhuar maksimalisht me rastin për ta zbardhur atë. Ai po ashtu bëri thirrje për kujdes të shtuar në trafik për shkak të rreshjeve të shiut që sipas tij shtojnë rreziqet gjatë çarkullimit me automjete.